Në se do ju pyesja, çfarë këshilla do jepni të qeverisë shqiptare për turizmin? Këshilla juaj është drejt për drejt. Sinqerisht, unë mund t'i kërkoj atyre për këshilla, pasi ata po bëjnë shumë mirë çdo gjë. Dhe ne jemi duke bashkëpunuar shumë ngushtë. Po bëjnë gjëra të shkëlqyera. Shkëmbejmë këshillat në mënyrë të vazhdueshme, dëgjojmë njëri tjetrin dhe për këtë bëm fjalë në organizata jonë. Ne jemi duke dhënë disa shembuj të mirë nga shtetet ndryshme dhe i përdorim. Disa shtete nuk dëgjojnë asnjëherë në këtë rast. Ne jemi shumë të lumtur që kemi partner të tillë, kaq të mirë dhe kaq të afërt. Si Shqipëria dhe qeveria e saj, e udhëhequr nga Edi Rama. Është pika historike, është brandi i transformimit, dhe për mua është një nder dhe kam pasur fatin të jetoj në jetën time. Ka transformuar një shtet të tipit shteteve të Ish-Bashkimit Sovjetik, në një vend të vërtet modern dhe evropian. Nga vendi më izoluar në botë, në një vend i cili vizitohet nga më shumë se 10 milion turistë në vit. Është një ndryshim shumë i madh. Është një ndryshim shumë i madh dhe nuk është e lehtë për tu arritur. Po patjetër. Po vendindja juaj, Gjorgjia, si po ecën? Gjorgjia po ecën shumë mirë. Është një shtet shumë interesant, kam vizituar 2 herë dhe është një shtet vërtet interesant. Jemi pak a shumë të njëjtët njerëz. Mikpritja po ashtu. Madhësia, popullsia, jemi pak a shumë njësoj. Fqinjët të gjithë ne janë duke na parë të gjithë nga lart. They are looking at us from yeah. above. So, yeah, but you know. Megjithatë, ndonjëherë vështirësitë krijojnë mundësi. Po ashtu Gjorgjia ka mbijetuar financiarisht gjatë 10-15 viteve të fundit, fal turizmit. Kam qenë ministri i ekonomisë dhe turizmit në atë kohë. Bët shumë investime, sidomos në Batumi, në zonën e... Si fillim lejomni që t'ju them se çfarë bëm. Filluam të investojmë në infrastrukturë për të lidhur qytetet, për të ndërtuar aeroporte të reja, së dyti hapëm regjimin e vizave. Kemi qenë mes 10 vendeve të botës, ku mund të udhëtoje lirshëm pa vizë. Së treti nisëm turet mediatike, ftuam të gjithë mediat. Mediat ndërkombëtare, për t'i treguar gjëra më të mira. Qëndruan 2-3 javë dhe pan çdo gjë me detaje. Dhe funksionoi dhe ndihmoi ekonominë si që thash. Tani më, 20% e prodhimit të brendshëm bruto dhe ekonomisë së vendit mbështeten te turizmi. Pra kjo industri zë një pjesë të konsiderueshme të ekonomisë të vendit. Më pas ti promovon në zhvillimin e bujqësisë, sepse këta njerëz që vinë duan të hanë çdo ditë. Më pas krijon punë të reja, pasi këto persona që prodhojnë këto produkte bujqësore kanë rroga. Është një biznes qarkullues dhe funksionoi. Duhet t'ju falenderoj shumë që ishit sot me mua, zoti sekretari i përgjithshëm. Shpresoj që do të vini sërish si turist. Patjetër, nuk vi si sekretari i përgjithshëm. Duhet vizitoni plazhet tona në jug të vendit, sidomos, dhe malet në veri. Shikoni këtu, kjo është pjesë e pazbuluar e botës, një pjesë e pazbuluar e Evropës. Plazhi që u shfaq më parë u shpall sipas CV Villas, Condenes Traveler dhe Travel and Leisure, si plazhi më blu në botë. Duke përdorur inteligjencën artificiale, ata bën një krahasim midis 200 plazheve në botë dhe ky u zgjodh si i pari, i vetmi nga Shqipëria, por që doli i pari. Unë dua vërtet t'i uroj Shqipërisë gjithnjë më shumë suksese në industrinë e turizmit dhe jam i sigurt se gjërat më të rëndësishme do të vinë. Dhe ne do t'i japim mbështetjen tonë të plotë si organizata botërore e turizmit. Edhe një herë jam shumë i apasionuar të punoj dhe të jem mik i shqiptarëve. Dhe qeverisë shqiptare në këtë periudhë tepër interesante e plot transformim. Faleminderit shumë që ishit sonte këtu. Faleminderit, faleminderit Blendi.